Ndërko, kemi dhe një fakt i cili është që në polici e mbjetuara, pra një prej vajzave, ka thënë se kanë qenë frekuentuese e Kishës Ungjillore. Për këtë arsye, unë kam pastorin e Kishës Ungjillore, Fitor Muça, në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë uroj shumë që t'japim përgjigje mjaft të pyetjeve të cilat janë ngritur. Së pari, i njihnit si besimtare antarët e familjes Josifi, nënën dhe dy vajzat? Atëherë së pari shpreh keqardhjen për këtë ndodhi të kësaj familje, për përmasat, dimensionet e saj, për mënyrën se si kanë shkuar drejt flijimit vetvetes dhe pastaj për pjesën gati të pa perceptueshme që ishte mbajtja e kufomës për 15 muaj, si kurse thuhet në portali. Natyrisht, lutem dhe Kisha është duke u lutur për blertën, që të përmisohet, si nga ana e shëndetit fizike dhe mendor, sepse jam i bindur që kur gjithçka të qetësohet brenda saj, ajo të hedhë dritën e vërtetë të kësaj ngjarje. Së pari më lejoni të them që nga të gjithë portalet, madje një portal i fundit ka folur në lidhje me faktin që vetë Blerda ka deklaruar që kanë qenë pjesë e dëshmitarëve të Jehovait në përmet. Më pas janë larguar prandaj dhe kanë ardhur në Tiranë. Natyrisht, në kërkim sigurisht të një kishe ku ata mund të vazhdonin ecurinë e besimit tyre. Kështu që si pas të dhënave që kam unë, kanë lëvizur në disa kisha ungjillore dhe është e natyrshme, fillimisht besimtarët lëvizin si vizitor dhe pasaj bëhen frekuentusa të një kishe të caktuar. Kështu që le të themi për rreth. Rasti konkret, kur kanë ardhur vajzat, se më thatë pak më herë që nëna nuk ka qenë pjesë. Jo, nëna nuk ka qenë pjesë. Nuk e keni njohur, po keni njohur vajzat. Nuk e kam takuar, nuk e njoh, as e kam idenë kush është. Po kur kanë ardhur, mbani mend ndonjë episod, çfarë ka ndodhur? Tani ato kanë ardhur, sikur se thash fillimisht, kanë ardhur si vizitore, për të parë nëse është ambienti që ato do donin që të zhvillonin besimin e tyre. Kështu që bëhet fjalë rreth 2009-2010, nuk ka diçka të saktë, sepse koha ka fshirë memorien e së cilit prej nesh. Por, ajo që është e sigurt është se janë larguar 6 vite më parë. Dhe, e them këtë 6 vite, pasi njëra nga vajzat që ka qenë mikesha e tyre, një nga shojt e ngushta të këtyre dy vajzave, martonte vllajën e saj 6 vite më parë dhe i ka ftuar këto që të ishin pjesë e gëzimit. Por ato kanë refuzuar duke paraqitur idenë se tashmë nuk janë pjesë e kishës ungjillore. Së dyti, nga sa kemi dëgjuar, edhe sa përre sepse keni parasysh janë 6 vjet pa kontakt. Kështu që mëse shumëti, çfarë ka ndodhur për gjatë kësaj periudhe, edhe ne po e marrim vesh përmes portaleve. Po si i mbani mend? Unë i mbaj mend për goca shumë të mirë. Shumë të mirë. Edhe le të themi me një sens përkushtimi. Por keni parasysh që ecuria e besimit, sepse besimi vetë është udhtim. Nuk është diçka që ngjizet në një moment edhe pastaj mbaron aty. Por ka bën udhtimin e vet çdo besimtar. Edhe në një farë mënyrë, nëse do kemi konsiderata në një udhëtimi, keni parasysh që 6 vite më parë këto zbritën nga ky udhëtim që po bënin me kishën rilindja, në cilën unë jam pastori, dhe vazhduan udhëtimin e tyre për cilin askush nuk është në dieni se çfarë ka bërë. Tani më lejoni të them se kisha nuk ndonjë indiferente ndaj. Unë ka marrë informacion që vajzat caktuara, shoqjet e saj, janë përpjekur të kontaktojnë. Edhe? Dhe nuk kanë marrë kontakt. Njëra prej tyre me cilën bisedova atje, më tregonte që tre vjet më parë, ka marrë kontakt në telefon, ka biseduar me Blertën, a me Anisën, me njërën nga vajzat,
dhe i ka kërkuar që të punësoheshin në kompaninë ku kjo po punonte. Mm-hmm. Dhe ato, ajo ka refuzuar dhe i ka thënë që ne tani kemi tjetër qëllim. Kështu që... Me kaj shumë bëllë tjetër qëllim? Me kaj që donë. Këto janë informacione që kam unë në lidhje me këto dy vajza. Ne jemi një popull që kemi një harmoni fetare, shuem me përfet për gjithë të lësili pozitive qasje që ka i gjithë populli shqiptar. Tani, pastor, pluta, mund të asjarim pak qështë në rinë gjalljes, ku në librat e shenjë, ku thuhet dhe si është kjo lloj historie, sepse tragjedia e kësaj familje është që kanë bajtur një kufë. Shiko që po ndodhë, tani. Po ndodhë që njerëzit po shëngrejnë pikpytjen që shky, që shkjo rinë gjallje. Si pas ka rëngjallje. Dhe duhet të mos harojnë se në Pashkë shkojnë dhe urojnë njëri tjetërin gëzuar Pashkën. Mm. Por Pashka qarë është tëllë? Është rëngjallje e Krishtit. Pra, nuk ka pse nga njëra anë të kremtojnë Pashkën, të festojnë Pashkën, të urojnë gëzuar Pashkën njëri tjetërin dhe pasaj thonë, a ka rëngjallje. Tani, katër, unë do të flasë vetë për këto katër, pra. Tre krishterimet, katolik, ortodoks dhe ungjillor, si dhe muslimanët, edhe bektashit, besojnë në rëngjallje. Se cili pastaj... Të shpirtit. Në rëngjalljen e njeriu. Shpirti do të marri pastaj një trup që Perëndia pregatit për ta. Kështu që besohet në rëngjalljen e se cilit për nesh. Madje, njëri nga apostullit, apostulli Paul thot këtë gjë. Në qovë se nuk do të kishe rëngjallje, i kot është besimi. Kështu gjë tentativa për të bërë rëngjalljen si diçka që skualifikon besimet fetare, është e gabuar dhe e papranueshme. Rëngjallja ekziston, rëngjallja pret që të vi në kohën e fundit, Perëndia do të rinjallit të gjithë. Dhe gjë e rëndësishme është kjo, se duket sikur rinjallja do të jetë vetëm për besimtarë. Do të rinjallen të gjithë. Po tani, ta ndajmë pak se është delikate, se sikur se unë që mund kemi një pyetje naive, mund të jenë me qindra mira ata që po na ndjekin. Tani, duke lidh pak me familjen Josifi, nuk thon librat e shenjë që ne të vetë flijohemi. Atëra, kjo është tjetër gjë. Kjo është pyetje. Të mos hajmë një muaj buke, të jetojmë me ujë, të vdesim me trim aty se do të na lyejnë me vaje me ushqim dhe pastaj do. Dhe këtu jeni shumë sakt. Dhe kjo bëhet ndarja ndërmjet besimeve dhe kulteve. Sa për dini, as edhe një varg i vetëm i Biblës nuk flet për vetëflijimin me qëllim që të fitosh jetën e përjetshme apo shpëtimin. As një varg. Po çfarë ndodhi me këtë vajzë? Por në Bibël thuhet kjo gjë, që shpëtimi është dhuratë nga Perëndia. Në një farë kuptimi është hiri i Perëndisë, të cilin ti e merr përmes besimit. Siç do të thotë hiri i Perëndisë, sepse ndoshta njerëzit thonë, çfarë është hiri? Hiri është mëshira e pamerituar, pra ne nuk e meritojmë. Por Perëndia na i jep dhurat kur ne, sekond, se është e rëndësishme, kur ne besojmë në Krishtin. Pse? Sepse ai që e siguroi falas është pikërisht Krishti. Kështu që kur Krishti vajte në kryq, vajte për të bërë sakrificën për secilin prej nesh. Kështu që nuk kanë nevojë për sakrificën e vajzave. Si do t'i bëjmë neve këto njerëz që besojnë ose lidhin pak me rastin e familjes Josifi? Çfarë ka ndodhur në gjykimin tuaj? Është një indikator i jashtëm që e ka bërë këtë? Është keq interpretuar? Mos kuptoj se s'mund të themi që se kanë kuptuar se çfarë thot Bibla, duke qenë se kanë qenë shkolluar, ha? Dhe kanë qenë se shumë flasin për ekselente. Me bindje të plot. Është një indikator i jashtëm. Që do thot? Që do thot? Është për eksperiment? Se ka vetë ca zëra të tillë, po ju. Tani kjo është çështje e policisë për ta zgjidhur dhe e prokurorisë. Por që kanë bindjen e plot. Që kemi të bëjmë me një grupim sekt apo çfarë mund të jetë, është diçka që pikërisht prokuroria do e zgjidhë, e cila ju ka ofruar këtyre këtë, le të themi, form shpëtimi apo ringjallje. Nuk flitet për ringjalljen në këto ditë. Kështu që për të arritur tek e vërteta, një gjë ndahet. Ungjillorët nuk e pranojnë, është absolutisht e papranueshme në doktrinën e krishterë, si ungjillor, si katolik, si ortodoks.
nuk pranojnë vetëflijimin. Është, është kategorikisht e prerë. Nuk e, e kuptoj. Sa për djeni, më falë të theme diçka. Duhet kuptojmë që trinomi më i rëndësishëm janë dy ligje themelore që ka Biblia. Njëri që thotë, duaj Perëndin tënd me gjithë zemrën tënde, mendjen tënde, shpirtin tënde, forcën tënde dhe fal, se është e rëndësishme. Dhe pastaj thotë, duhet ta afërmin tënd dhe shton një pikë, si vetveten. Pra, të duash Perëndin, por njëkohësisht do duash veten dhe me të njëjtën dashuri që do veten, do duash të afërmin. E kuptoj. E di që e ke shumë të rëndësishme, por po thua, jo, po janë të rëndësishme sepse po qëse unë nuk e sqaroj këtë gjë, nuk do e kuptojnë pse të krishterët ungjillor, katolik dhe ortodox, nuk e pranojnë vetëflijimin. Sepse Bibla thot është ligj që në kohën e Mojsiut, ligji thot mos vrit dhe të vrasësh veten është një kohësisht. Tu do ri, po do ta them ndryshe. Që do thot, ju thoni që diçka ka ndodhur dhe janë faktorë të jashtëm. Tani, kur themi faktorë të jashtëm, i referoheni faktit të mënyrës se si janë zhvilluar ngjarjet aty, pra nuk kemi të bëjmë vetëm me një problem i cili ka të bëjë me shëndetin mendor, por me të tjerë persona, për shembull, a keni ndonjë informacion se aty mund të ketë patur persona sikurse thuhet, edhe mund ta kundërshtosh me kostum të kollarisur që i kanë frekuentuar? Unë kam ngritur si pyetje që në momentin e parë ku kolegu më maçi ka raportuar sepse fqinjet diçka do kishin parë. Me të drejtë. Do të thotë fqinjet kanë parë persona me kostum që kanë hyrë aty. Po çfarë janë? Tani kjo është çështje, prandaj është prokuroria dhe ne duhet jemi të kujdesshëm për të vënë vulë. E para, e dyta, në gjykimin tuaj që mund të keni gjithashtu flitet për gjetjen e broshurave dhe fletpalosjeve. Kur në portalet e fundit ka dalë që janë gjetur vetëm dy Bibla dhe shtojca që mund të ishe ca flet që ishin ditara, nuk e di, nga vajza. Mamaja ka thënë pra e mbjetur, mamaja ka mbajtur shënim të gjitha lutjet dhe ritin që ka bërë për ringjalljen e motrës. Sa për dini, Kisha Ungjillore nuk ka rite. Sa për dini, nuk ekzistojnë rritet në Kishën Ungjillore. Nuk ekzistojnë rritet, nuk lejohet vetvrasja, nuk lejohet vrasja, nuk lejohet të vrasësh. Çka e bëjnë këtë doktrinë solide dhe përjashtuese që influenca e ungjillorëve të ketë shkaktuar këtë problematik të madhe tek këtë vajza. Dhe aq më tepër, është e dhimbshme të mendosh nënën që qëndron përpara një bijës së saj të vdekur për 15 muaj. A ka sekte? Ndoshta këtu ka Këtu kemi ndoshta dhe rëshqitje psikike. E that pak, po e that në mënyrë çik moderuar. Unë do ja bëj pyetjen edhe do ta rikthej si argument. A ka në vendin tonë le të themi persona të cilët janë unë mos gjej asta them që nuk se s'ka të bëj, po kanë lidhje me Satanin, mund të jetë. Edhe mund të ketë. Po duke parë këto veprime, ju bëni një lidhje? Tani zgjidhja, por do të thënë prokuroria ka të thjeshtë. Merë doktrinën që e pranon vetëflijimin. Në cilat janë doktrinat që e pranon? Dhe në një farë mënyre, kjo është rruga për të quar tek personat që kanë induktuar brënda zemrëve të këtyre personave këtë gjithë. Si fetar, si pastor, ju vendoni se lidhet kjo me rite satanike, gjithë kjo veprim, duke parë ftohtë? Tani, gjithë shka është e mundur. Gjithë shka është e mundur. Nuk përjashtohet. Ajo që përjashtohet është kjo. Nuk është doktrinë e ungjillorëve. Ase katolikëve, edhe ase ortodoksëve. Sa sekte të jashtëshme mund ketë në vendin tonë? E keni një informacion të tillë, pastor? Këtë pyetje mirë do ishte t'ia bënit në atyre që hetojnë, po. Atyre që merrem këtë çështje, jeni përfshirë në fakt i fesë. Mund ta bëni komiteti i kulteve, për shembull, me siguri duhet të di. Me siguri duhet din? Besoj që po. Është e kontrollueshme pra Shqipëria në gjykim. Kjo nuk kemi, nuk kemi që ka nga ata që bëjnë rritje. Ajo që unë mendoj është kjo. Nuk kemi një vend aq i madh sa që të zhduken pa gjurmë. E dyta, prokuroria ka dhe një shans të madh për të gjetur cilët janë këto persona me kostum aq më tepër që në këtë periudhë ne le të themi qarkullimi i shtetasve shqiptar ose të huaj për në vende të tjera nuk mesa diun nuk funksionon. Kështu që ata që i kanë bërë këto gjëra, që i kanë nushyer dhe që i kanë ndikuar
janë, besoj, duhet të jenë brenda këtyre territoreve. Ai do të çarrë vetë diçka, se gazetarët kanë dhënë shumë informacione, janë kritikuar për gjithë situatën, kush e kush në mënyrën e vet përpiqet që të jetë korrekt, por që situata është e vështirë dhe që lejohen edhe këto lloj pikpyetjesh që ngriten, unë të paktën personalisht mendoj që është e pranueshme. Gjithsesi, kjo për të jashtë se çfarë mendoj unë. Një kolegë i yni ka publikuar, gazetar, Shbledi Lamani, dhe për korreksi unë do duaj që ti referohem, tha se kur u njoha me këtë ngjarje e mora si rutinë, por më pas pashë që nga përmeti dhe bëri një lidhje, ka bërë një shkrim gjatë, nuk e di nëse ju e keni lexuar. Jam një këndje që ta po, dhe flet aty, ajo që unë dua, është interesante, ajo që unë dua të përmend është fakti se ai flet për një hatërmbetje, për një mërzitje që ka ndodhur para 5 vitesh, 6 thoni ju, e kemi korrigjuar, kërkojnë ndjesë, po, 6 vitesh, 6 vitesh, sepse edhe nuk duhet ta kolaudoja një farë kuptimi, po, keni bërë kalkulimet më të sakta, sepse kisha kalu kaq shumë kohë, e kuptoj, dhe tani pastor, ai thotë që ka patur një hatërmbetje. Ma konfirmoni këtë, është e vërtetë kjo që pretendon kolegu në DNA-n e tij, pra duke respektuar për gjithë ato që ai ka pasur? Atëherë le ta marrim shkrimin e tij. Që mendoj se është jo profesional dhe zotria në minimumin e gjërave do të kishte bërë një kontakt me mua për të verifikuar pikërisht këtë gjë që ju pyetët. Një gazetar profesionist nuk mund të kalojë gjërat me aq lehtësi sa është përpjekur t'i kalojë. Tani le të marrim elementet. Së pari, ai flet që i ka njohur këtë vajzë që nëpërmjet dhe i ka njohur shumë mirë. Së dyti, ai bën një pohim që pohimet e një gazetari janë dëshmi, besoj, për prokurorinë. Ai bën një pohim ku thotë se këto vajza nuk kanë frekuentuar asnjë sekt, pra as dëshmitarët e Jehovait, përveç se kanë qenë në Kishën Ungjillore. E keni në fund fare e mbyll me këtë. Çështja është kjo, që njëra nga vajza, Blerda, që është gjallë, ka pohuar dhe portalet e kanë që deri në moshën 15-16 vjeçare, ato ishin pjesë e dëshmitarëve të Jehovait. Tani pyetja ime është për Bledar, zotin Bledar. Si do ta marrim këtë? Cila është arsyeja që ky zotëri kërkon të devijoj, le të themi, hetimet, sepse duke pohuar që ato nuk kanë qenë pjesë e dëshmitarëve të Jehovait, nga ana tjetër ka një insinuatë që nuk është e ndershme për një gazetar. Që do thotë, se tani ja e, mos pasul, mo pa, jo, pa, pa sulmoj, fakte, pa, pa prova, fakte, kolegu. Ja fakte. Së pari ai fillon duke thënë, i kam takuar ato para ti. Regjia, nëse mundet, mund ta kërkojmë këtë shkrim që ta kemi për korrektësi. Jo, unë di përmend kështu që s'ka. Jo, unë kam lexuar, po për ata që po na ndjekin, po. Po. Çfarë thotë? Jo, s'ka gjë, vijoj. Pra, ai thotë që kam takuar për herë të fundit para 8-9 vjetësh. Dhe pas kësaj thotë, ishim fshir nga memoria ime. Edhe më shtrova pyetjen pse jam fshir. Edhe natyrshëm. Në përditshmërinë e jetës sonë, në ngarkeset e vazhdueshme, në përballjet që kemi, në vështirësitë që kemi me jetën, natyrisht memoria fillon e fshihet. Dhe ai e ka fshirë atë. Por pak më poshtë, ai fillon të flet për mua, që kam 6 vjet që si kam parë, dhe kërkon që unë të di se çka ndodhur në ato 6 vite. Këto vajza janë larguar nga kisha. Nuk e ka larguar kisha. Kanë zgjedhur që të ikin diku tjetër. Tani ajo që juve ju djeg, po e them kështu. Jo, nuk u dish fare asgjë. Është fakti që pse ka thënë, jo, që nuk pëlqen pra. Që nuk u pëlqen, është fakti që ai ka thënë ose që s'është ndeshur gjë, po që fakti ai ka ikur me një qef hatërmbetje, kjo nuk shkon. Nuk e di. Ato s'kan biseduar diçka të tillë me mua. Pra ju e mohoni një gjë të tillë? Me mua e mohoj. Me mua personalisht me mua e mohoj. Nëse ato pas kanë pas hatërmbetje dhe kanë takuar Bledin ose të tjerë pas kanë takuar zotin Bledi, dhe i pas kanë thënë këti, pse nuk mori telefon këtë pyse, është e vërtet i cka e tjë? E dyta, insinuara është më e vështira se sa thjesht këtë fakt. Sepse a i thot që pas kësaj vajzat janë izoluar, duke lëmë për të kuptuar që kriminelli në pas ka qënë ky, që i pas ka nëzirë nga kisha, kjo nuk është. Së është i një tozë. Nuk thot kështu në shkrim. Nuk e thot direkt, insinuata thash është kjo. Sepse ai thot, pas kësaj ato u mbyllën dhe nuk dolën më. Kur njerëzit e saj të afërm flasin për mbylljen e tyre në
3 vite, 2-3 vitet e fundit. Nuk flasin për 6 vite. Po, pra, ato ishin të gëzuara etj. Dhe ato kanë prerë kontaktet me vajza që kishin shoqjet e tyre. Pra, le të marrin për një moment, sikur Zoti Bledar ka të drejtë. Po çlidhe kishin shoqjet. Që ato prerën kontaktet me të gjitha shoqjet. Pra, duhet këtë një forcë, një fuqi, një mendim që është pas tyre, që i ka kërkuar që këto duhet i ndërpresin marrëdhëniet me ungjillorë. E duhet këtë parasysh një gjë. Besimi është i lirë në Shqipëri. Kushtetuta e përcakton lirinë e besimit dhe njëkohësisht përcakton gjithashtu që kjo liri mund të shfrytëzohet nga ana jote. Ju mund të qëndroni në besim aq kohë sa doni dhe mund të largoheni nga besimi në momentin që ju doni. Mund të shkoni në një kishë tjetër. Mund të shkoni ndoshta në një besim tjetër. Pra, në moment... Roli kishës është që ti qëndroj... Mirë, po edhe pak. Pra, por, ne nuk i lam vajzat vajten, u kujtesëm për të kontaktuar me to, edhe gjithë shka ishte e prerë. Dhe nuk hoqë të dërë, pra, keni bërë, po më thoni që pra, keni bërë edhe rolin në misionin që ka kisha nga anë njërzore, tek familja... Pa tjetër, tani që të sjellë edhe diçka tjetër. Kur ky Zoti Bledar e mbyll këtë dosje, duke vendosur portretin tim, një portret që se kisha pa në jere vete, s'kisha pa vete një portret aq të madh, në një faqe me 15 reshta, pyetja ime është kjo, cila është prapavija e ti? Kush është ai që ka induktu te ky person iden për të shkruar në një mënyrë të tillë. Sepse sa i përgjigje, sa i pyetje, sa i pyetje mund t'i japi përgjigje vetëm Bledi Lamani, i cili unë e kam kërkuar të vinte sot. Nëse do ishte e mundur. Nëse na ndjek kolegu i nderuar mund të jetë në një komunikim dhe ne do të ketë një reagim. Le ta hapi telefonin. Ju vet keni kontaktuar dhe keni shprehur të lloj shqetësimi apo do ta bëni vetëm mediatikisht? Unë mendova që unë do ja shpreha në mënyrë publike. Nuk kam se ai shprehet publikisht dhe unë të shprehem privatisht. Ai duhet të përgjigjet këtyre gjërave publikisht. A të gjej kohën e duhur, ndoshta po të dojë të takohet me mua, unë jam i hapur, e kupton, unë do doja që profesionalizmi i tij ta shtynte për të marrë kontakt me mua, edhe për të kuptuar që insinuata e tij është e pavërtetë, edhe është dashakeje. Çështja është kjo. Edhe gazetaria duhet këtë parasysh. Apo sulmoni një gazetar pastaj? Ja, absolutisht, jo. Apo sulmoni një gazetar? Lutem lexoni shkrimin, në qoftë se ju mendoni që pas atij shkrimi, ku merret, keni parasysh, njeriu në një farë mënyrë përgjatë ecjes së tij, fillon të ndërton imazhin e tij. Edhe imazhi nuk ndërtohet aq lehtë. Imazhi prishet lehtë, por nuk ndërtohet lehtë. Është punë e gjatë. Unë kam 30 vjetë po thuajse... A ju ka ndohur? Falë, të lutam, me që më pjotën. Unë kam 30 vjetë që u dhe që kishë. Edhe, në qovë se aji do të bizedonte me njerëzit e tjerë të kishës, në kishë për të jam i bindur që nuk dhe kishë e shkruar do. Sepse jam i bindur që në qovë se vajza do të vazhdonin të ishin në kishën rilindja, ato do ishin gjallë. Sepse doktrina që ne mësojmë është doktrina e jetës. E dini ju që 450 herë në Bibël shkruhet për jetën. 450. A ju ka ndodhur me besimtarë të tjerë që të kenë probleme? Patjetër. Çfarë probleme është kanë patur? O, nga një herë çështje doktrinore. I kemi sqaruar, miropafshim nëse nuk kanë dashur që të qëndrojnë në këto pika të doktrinës, por jemi ndarë me dashuri edhe me si thua, miropafshim, pim kafe, jemi miq, por ju nuk e pranoni këtë këndvështrim doktrinor, shkoni në kishë tjetër. Tani janë çështje të tjera, unë jam i bindur që njerëzit, paneli, tani ne nuk mund ta ushqejmë më tepër me çështje të doktrinës, sepse është një soj si të marrim tash një foshnjë e ti themi do hash mish se na duhet që të rritë shpejt. Nuk e rrisim do haj qumësh, kështu që për të folur për elemente të tillë ka nevojë për më shumë. Nga anë tjetër, a më lejoni të them dhe diçka që është shumë e rëndësishme. Nuk e di pse kam idenë që rrymat caktuara, nuk e di se cilat janë,
po përpiqen ta shpërndajnë peshën e kësaj historie, sa nga sektet, aq edhe tek ungjillorët. Pesha ndaj ungjillorëve është zero, sepse doktrina e përjashton. Kështu që nuk mundesh të stigmatizosh ungjillorët në lidhe me këtë çështje. Pastaj duhet kemi parasysh një gjë. Ungjillorët janë një vlerë e këtij kombi. Historia e ungjillorëve nuk është sot. Historia e ungjillorëve fillon me familjen Qiriazi. Edhe kur flasim për familjen Qiriazi, flasim edhe për kongresin e manastirit. Flasim për shkollën Shqipe të Vashave. Flasim për Biblën e shkruar në Shqip. Edhe që pasaj vjen abetari që shoqëron këtë Biblë. Kur flasim për ungjillorët, më lejoni, duhet të flas edhe për ditët tona. Janë ungjillorët ata që kur vjen puna për të dhënë gjak, i ke pa tani para pak kohësh dhënë gjak, por nuk pa shumë media që të mblidheshin për të thënë ju lumtë ungjillorët. Kërkojeni. Jo, nuk është media është aty. Media është aty për vepra të mira sigurisht. Ne nuk e dham gjakun për media. Por, mund ta përdorim ja për sensibilizim. Ja, mund ta përdorim për sensibilizim. Ja, jo, besoj që është bërë mjaftuar. Ja, t'ju them edhe një gjë. Kisha në të cilën unë pastoroj. Kujdeset për të varfrit. Madje në kohën e Covidit, kam dalë vetëm me makinë shtëpi për shtëpi, duke ju çuar njerëzve në nevojë. Kujdesemi për fëmijët talasemik në spital, duke dhënë gjaka. Kisha që jep gjak për ta fëmijët. Pra, çfarë duhet të ne? Që dashuria për jetën është themeli, është thelbi. Tani, e kuptoj, shumë e bukur, do të ta mbyllim këtë, po ngacmon dhe diçka tjetër. Po përfitet edhe që është shumë e frikshme, që duke menduar se ani sa është pushtuar nga demonët, e lexova edhe këtë, besoj se ju jeni hasur, sepse është thënë pra që ka qenë e pushtuar pra nga demonët, na dhe vajzat të kanë tentuar që të bëjnë ndonjë procese të tilla. Çfarë ndodh në tilla raste, sepse pretendoj që diçka ka shkuar në keq. Ai çfarë ndodh me trurin e një besimtar? Nuk problemi është ky. U po flas po për flitet, kur them po për flitet janë disa detaje, ne nuk na shkon ta themi kështu, por ai delikate është çështja sa që i sillim si element se nuk e kemi parë më herët. Kjo është e vërteta. Bledi kishte fshirë memorin për 8 vjet. Unë kisha fshirë memorin për 6 vjet. Sepse edhe un kam kërkesa shumë të mëdha. Është një kishë e madhe, me rreth 500 vet. Me probleme, njerëzit janë nevoja nga më të ndryshme. Ju betohem, brëm, deri në orën 1 i çere, komunikoja me dikë që ishte në nevojë, këshille dhe shëndetësore. Në 1 i çere këtë natës. Pra, Bledi duhet të kuptoj që një pastor është më shumë se sa thjesht një person që merret me shkresa. Është njëri që qëndron pra njerëzve që janë nevojë. Derisa të mos të nënojë. Ndërsa prandaj ju ka kërkuar të dinte nëse keni patur kontakte ose jo. Mund të qenë arsye. Derisa të mos të nënojë privatësinë e tjetrit. Jo nuk mund të shkoni të trokisni tjetër në shtëpi, nëse tjetëri nuk dëshiron të hapë derën. Jo nuk mund të thyeni derën për të thënë dilja. Jo nuk mund të gjeni një telefon që ata nuk e kanë me qëllim që të komunikoni me to. Kështu që të gjitha rastet janë bërë. Dhe Bledi nuk e di, ai di këto gjëra. Por do të ishte mirë të dinte. E do t'ishtë të mirë të dinë të kujtesin e kishës. Dhe pastaj, kishtë të drejtën morale për të folur, por për sëri, jo pa komunikuar në telefon. E fundit, a beson edhe se prokuroria do zbardhë këtë ngjarje dhe sa të shërben të shoqërisë? Po, shumë. Edhe unë i bëj një thirrje prokurorisë shqiptare. Kam bledhur, besoj, kaq shumë materiale nga të gjithë portalet, nga ato që kam pohuar edhe që kohët e fundit, duke di pse kam ide, po i retushoj. Sepse nuk po i dëgjojmë më këto fletpalosjet, nuk po i dëgjojmë më këto personat me të zezë. Dhe unë kam bindjen që prokuroria shqiptare është aftë edhe policia gjyqësore është aftë për të mbledhë materialin e nevojshëm, për të bërë analizën e nevojshme, përmes të gjithë spektrit të specialistëve që ata kanë, të cilët njohin doktrinat dhe e dinë që cila doktrina e përjashtojnë në mënyrë kategorike vetëflijimin. Nuk ka nevojë të vetëflijohet njeriu. Është flijuar Krishti për të gjithë ne. E ka falas. Hiri Perëndis dhe besimi në Krishtin, këto të dyja
dhe nuk ka nevoj as për festimin e vajzave, sepse kështu nuk kanë bërë gjithë tjetër, vetëm se e kanë përjashtuar në vënd që të jenë të pranuar për qëllë. Kush besim fetar, pastor? Duke sikur do e mbyll nga momenti në moment, kemi kaluar edhe minutat, po e përmban këtë lloj rite që të lyesh trupin për ta mumifikuar me vaj ulliri dhe me pagane dhe kultet. Pagane dhe kultet. Po. Po jo, jo të krishterët. E kuptoj. Ja. Faleminderit që ishe me mua në studio. Edhe unë duhet t'ju falenderoj sepse të hedhësh dritë mbi një ngjarje të tillë që ka kaq shumë errësirë. Edhe të sillesh aq të vërteta sa ke në dispozicion dhe pasaj të operosh me ata që të tjerët sjellin nuk është e thjesht. Edhe me të vërtet duhet të falenderoj këtë gazetarët. Bëjnë punë të shkëlqyer. Bëjnë punë të shkëlqyer edhe është në nderin e tyre që ta çojnë deri në fund zbardhjen e kësaj çështje. Por duhet të kenë një gjë të qartë. Ungjillorët nuk janë sekt, janë komunitet. Faleminderit edhe një herë. Edhe një faleminderit shumë. Ndërkohë, do të shkëputemi, do të shkojmë me publicitet intervistën me pastorin e Kishës Ungjillore, Fitor Muça, e keni edhe në faqen tonë zyrtare shqiptarja.com, sikurse edhe shumë lajme të tjera të ditës që janë raportuar në hapësirën tonë live, por edhe të tjera informacione të cilat vijnë nga rajoni dhe nga bota. Mos harroni që në shqiptarja.com na vizitoni dhe jo vetëm na ndiqni live kudo që ndodheni.